Tenderat pagar ku pismarës është vetëm një konkurent që automatikisht shpallet edhe fituesi janë konstatuar shpesh në Bashkinë e Tiranës. Në fakt, e njëjta procedurë rezulton të jetë ndjekur dhe për blerje në uniformave dhe veshjeve të tjera speciale për policinë bashkiake me fond limit 13.333.000 lekë. Sipas të dhënave në APP, pismarës kanë qenë vetëm Vojsava Zenelaj, që automatikisht të shpallur dhe fituesja me vlerën e ofertuar prej 13.286.700 lekë, pra një diferencë shumë e vogël nga fondi limit. Ky prokurim është shoqëruar dhe me flamur të kuq nga Open Data, me shënimin mungesë konkurrence dhe ndër të tjera, citon. Shpesh këto procedura më shumë se mungesë konkurrence në treg shfaqin opsione të formulimit të kritereve dhe afateve për dorëzimin e dokumenteve në favor të një kompanie të paramenduar klienteliste. Këto tendera meritojnë të konsiderohen të ekspozuara dhe me risk. Por për tenderin me të njëjtin objekt, Vojsava Zenelaj rezulton të jetë shpallur fituese edhe në vitin 2019. Në këtë rast, pjesëmarrës kanë qenë 5 kompani, 3 prej të cilave janë skualifikuar dhe fituese është shpallur sërish Zenelaj. Ky prokurim është shoqëruar me flamurin e kuq nga Open Data, këtë herë me një tjetër argument, skualifikimi të gjithë operatorëve konkurues përveç fituesit dhe rezulton të jetë shoqëruar dhe me ankesa. Dhe në vitin 2018, sërish për tenderin e uniformave të policisë bashkiake të Tiranës, është shpallur i njëjti person fitues. Për rastin në fjalë kanë marrë pjesë dy operatorë, njëri prej tyre është skualifikuar sepse nuk ka paraqitur ofertë dhe e vetmja në garë, automatikisht dhe fituesja është shpallur Vojsava Zenelaj. Prej 3 vitesh, Zenelaj ka fituar 3 tendera pa garë në Bashkinë e Tiranës që kapin vlerën e 35.7 milion lekëve.